4 vepra të Shën Agustinit, Bibla e famshme e Martin Lutherit, libri i shenjtë të krishterëve i shkruar me gërmë arabe dhe një botim i rrallë i vitit 1827 me vulën e bibliotekës së Bushatlinjve. Këto janë vetëm disa nga 452 botimet e rralla, pjesë e koleksionit të biblave që ruhen në bibliotekën kombëtare dhe janë ekspozuar për herë të parë për publikun e gjerë. Një ekspozit që shndërrohet kështu në një ngjarje sa kulturore, aq edhe gjuhësore, pasi tregon përpjekjen për përkthimin e shkrimit të shenjtë në shqip, që nga Buzuku Bogdani e Budi deri tek figurat e ndritura të rilindjes. Kjo pasuri fillon që nga viteve 1400, pra shekulli 15, që janë këtu, vazhdon në shekullin e 16, 17 dhe 18. Ajo që e bën tepër interesante këtë ekspozit është edhe përkthimet e para të shkrimeve të shenjta në gjuhën shqipe, që fillon që nga Buzuku, Bardhi, Budi, Bogdani. Një pjesë e mirë e botimeve janë origjinale. Biblat dhe shkrimet biblike datojnë nga mesi i shekullit të 15 deri në shekullin e 19 dhe janë botuar në qendrat më të njohura të shtypshkrimit të kohës. Këto thesarit të bibliotekës kombëtare mund t'i shihni çdo ditë nga ora 9 deri në orën 20 deri më 19 dhjetor.